Kitë në gjithë, në kohë dhe të shëqatë të zjatarë, më gjithë firmojnë të dëqanit, në disa në tatë kërësis, disa gjatarë të merituar, disa dojnë gjëtis, jemi të shkue për në lushnje, për të binje gëzue me shëqatën sportire i gjatarëve të lushnjës. Ja këtu në këtë moment, i qemi firëzës, një bukuri e rralë natyrore, jemi të pritë që të vendosemi me anije. Prandaj, kjo objekt është nërë objektet më të mëlloja në Balkanën e në Evropë, një drejtë central gjigant, që është një pasuri shumë e madhe me për ekonominë në Shqipëri. Kështu që në ujë, mbledhja e pelgu të këtyre lumeve që gërmëlohen në këtë liqeje, i japin dritë Republikës Shqipërisë. Vesh më ta moj? Vesh kjore kronin që. Vesh kjore kronin që. Nëse leve dua. Që? Paj. Kjo i veqin që zënë tash, ha? Vesh më se leve dua. Ha? Po, po. Kërët, jo, po. Vesel. Hadi şu aparat merak. Hem geliyor. Merak aparat hem geliyor. Oho, ya umri. Nasıl boş taş ya yemi. Ne bilin ki anis, anis yezersi de ka emi me maes matlar takrı çiftare. Ne kan pak zumu ket emin. Ki anis cilat çakılan dizar ne di. Şu ki o presi momente momente çit nisim edhe të fëllim rrugën për të mërë, ma dhe ka në për shkodë edhe më rrënderin e bërës. Zaten kaç pesiz. Hadi.
Falemendrojmë njerëzit e mirë, sportistin, motoristin, matenjofën në regionin e pjesët Gjakovë, që në gostiti me Kosovë, me pak raki në këtë liqere të Shqipërisë, dhe jemi këtu mes të këtë në shkambive, nanën e majtë edhe nanën e djaftë, shkambi, kelqeror, shekullor të Shqiptarve tonë, Shqiptarve tonë të Shqipërisë. Pra sot dhe jemi arë, jemi ka shkojmë, mi bo disa vizita Lushnjë, Vlorë, edhe motoristat, edhe në kuatër shëqatër Shqiptarve këmë cilmonë, dhe dhe të bojmë një emision në kalkun këmëtar, dërkëmëtar të Divjakës. Dhe të flasim atje për qytetin e lashtë të Divjakës, ka jo popullatë, para 2600 vjetë është vendosë dhe është me origjinë të një fisit i lirë. Prandaj, aty dhe të flasim për pozitën geografike, për detin, për peshqit, për perikanet kaqurel, për ljopë pulicët dhe kuajt e egel dhe të bukë, për fillimin e infrastrukturës për bukurit e rrava, breg detare, tjetit e adriatik. Shoqata e motoristëve të Gjakovës, Koshorja, dhe të shkojnë në Vlorë në një shoqërim sportiv të mirë dhe besoj që kanë me qenë edhe të ufus se garat që të zhvillohen në Vlorën legendare të Shqipërisë. Prandaj, shprehem dëshirën që të hinë në shoqëri me ne, falënderojmë për këto shëshim në poplin tonë. Shumë shëtitje t'i e bane. Në Kosovë dhe Shqipëri jarë këtu, me hjek muar këtu dhe me hjek mërzi. Ja këtu. Shëkullor Shqipëri. Ja, e di. Ta shkandi shëkullor Shqipëtarë.
не кете рух, ти лічені, че пайо, помє, не покурі, помє маджепсе, Ostrskia, Ostrskia, Kili, Ostrskoja. Natyrole, Piamidole. Nidhi Knasi, Yazabrosh. Artur, Shlod, Defred, Zerakino Shpirtine. Шичо дів, шичо буй, шичо ліче, шичо є джельприві, шичо є натури, кьош, кнасі, мове, шпіртрове, пер трубі не ріжив. Ірю, єб у раю, єб шприз, ще ця, штіль ми гарує, Dime, che sgorgia di ora, ditri di Dio, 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 Evidentemente quando a volte è vecchio c'è un cibo, ma se Благодаримо се возом і гесен дракет. Резе ділит. Су. А ти пак шту. Вона ж ти пак не даль пак ти не. Ще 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 буде рано. О, по погаді та ще ще. Я вже не дітер маю. Схвала пясу нуга. Ой, село Я кажу, що у ціл рот може. Папа.
Përmban, fosfor, hjekër, bakër, qilik. Pra, materit e këti qumshti kanë rëndësi shumë të madhe për organizmin e njeriut. E pas e qërisht për organizmin e fëmijëve. Kështu që, si mas këshillave mjekësore, qytetari ka për obligim 4 racione në ditë me ngran qumsht të rive. Ky është qumsht natural. Ka vlerë të madhe për ushqimin e njerëzit. Kontar. Ti bone, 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 ti
культури, у мене діти, у мене закони, у мене культури. Я не знаю ідеї. Діти не мені, не мені вважає. Вважає, не вважає, не вважає. Руде має, каде в мені? Që është moment historik në mes të dy shoqatave si botra, shoqata Akim Sirmoni e Deçonit dhe shoqata e Lushnjës që sot do të binjakzohen në mes vetë, me pajtimin e këtyre dy shoqatave. Pra kjo është rostrani i pronarit Ramazan Gjyrit, sekretarit e shoqat, dhe i shoqatës e gjatarve e Lushnjës, jakë në prezent në kemi të të kretarit, Ramazan Naliçko dhe Ramazan Gjyri. Ju faleminderit. Mund nga Tiranë do të nisemi për të shkuar në Parkun Nacional Kombëtar Ndërkombëtar të Bishat e Divjakës, që ai park u shpall në vitin kombëtar, në vitin 1996 nga Ministri e Shqipërisë. Dhe aty do të bëjmë një emision dokumentar gjatë. Jep fjallën kretarë që qasës, kretarë të qasës, zotinë e ima. Në parë, jurojmë një seharin e shoqatës në Kusërmanë, në qanë, dhe për ne sot është një eveniment i rralë, që shoqata jonë, që të të duqës, bëjnimi, harin, që me vlezën tanë të Kosovës, të krijoj një binjakëzim të dy rezultateve si modra për të realizuar ato dëshirat e mëdha që kanë gjatarë tanë dhe po ashtu ata tuaj. Shprehemi sot me një gatishmëri të madhe në një vëllëzim të madh për të bërë këtë binjakëzim, sepse ne si shoqata dhe ju si shoqata mund të bëni binjakëzime dhe me qytete të tjera të fqinjësisë që kemi juve, po ashtu dhe ne mund të bëni binjakëzime të fqinjësisë që kemi ne, por arrijet që të bëhet një binjakëzim të tisë të dy vëllezërve, Kosovar, të Teçanit dhe Shqiptar të qytete të tjera. Ju uroj edhe njerë, mishe arrijen, dhe të kemi një punë të marë sot e bashkarishme. Faleminderit! Me kilometra jemi shumë larë, por me zemër, me dashuri dhe me shpirt jemi shumë afër. Ju faleminderit! Po mirë, tash do fillojmë nga një brecin. Zonë e të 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 të
Sup. Moje është tash? Apo edhe i doli është aty? Çe, çu. Thank you.